Sa është ndihma e shtetit, qeverisë, ministrive? Na kemi një bashkëpunim mirë fillë ndash me nivellet lokale ndash ato qëndrore. Tani kohën e fundit na kemi bërë një memorandum bashkëpunimi me komunën e Prizrenit. Do startojmë 20 shtëpia, do të ndërtojmë në komunën e Prizrenit, ku nga këto shtëpi 5.000 euro do të jetë për secilën familje komune, 15.000 euro jetimet të Ballkanit, për secilën familje. Zbashku. Pra është 5.000 me 15.000. Po ashtu kemi vazhdu këtë bashkëpunim edhe me komunën e Suarekës edhe Shtimës, që shumë shpresoj që do të kemi bashkëpunim me gjitha komunën.